Evropën duket se po e ndjek hija e Vladimir Putin, komentator të dyshimt, e gjen atë pothuajse kudo dhe drama greke nuk përbën përjashtim. Analistët më vigjilent madje mendojnë se Syriza është një krijesë e Kremlinit projektuar për të shkatërruar BE nga brenda, ose të paktën ta përçajnë dhe ta dobësojnë atë duke përdorur vështirësitë aktuale të bllokut për të rritur ndikimin e saj, duke bler besnikërinë e disa anëtarëve të BE-s dhe duke dëmtuar politikën e sanksioneve. Vizita e Alexis Tsipras në Rusi, dy herë gjatë 8 javëve të fundit, janë perceptuar gjerësi si një dëshmi për këtë. Kështu shkruan në faqen e opinioneve e përditshme prestigjioze Financial Times, duke u përpjekur të japë përgjigje kësaj frike të orientimit grek drejt Rusisë. Sipas gazetës, fatkeqësia greke është tërësisht faji e elitave të BE-s, duke filluar nga pranimi i Greqisë në Eurozonë e deri tek përpjekjet e dështuara riparuese të viteve të fundit. Por duke pasur parasysh gjendjen e marrëdhënieve mes Rusisë dhe Evropës, do të ishte çuditshme që Moska të mos përpiqet të përdorte çrregullimin në BE për qëllimet e veta. Putin po kërkon të shfryzojë situatën aktuale për të gjetur një rrugë të re për gazin rus, në mënyrë që të arrijë Evropë duke anashkaluar Ukrainën. Rusia po diskuton çështje financiare me Ciprs, vetëm si paradhënie për ndërtimin e okupacionit nga Turqia përmes Greqisë. Por Financial Times konkludon se Greqia ka një varësi të pathyeshme ndaj partnerëve të saj perëndimor, dhe ata nuk do të lejojnë që ajo të marrë ndonjë kthesë të mpretë.